Kryetari i Komunës së Gjilanit Alban Hyseni në natën e vitit të ri ka vizituar institucionet kujdestare në qytet dhe u ndal edhe tek ato shëndetësore në QMF Dardania dhe Spitalin e Përgjithshëm të Gjilanit. Edhe në Dardani u prit nga sofra e shtruar gjersa mantelbardët ishin në gjendje gatishmërie. Deri në mesnat nuk ishte shënuar asnjë rast apo incident, gjersa nga aty Hyseni theksoi rëndësin dhe kontributin e tyre në shëndetin dhe mirëqenjen e qytetarëve. Nëse si ndrami festive, po e kuptojmë pas sakrifice të bojnë i kategorie shoshnit në disa situacione. Nuk është ajo pranë familjes, po më konë ose me pacient, ose me qytetarë në kujdes për siguri. Edhe me një farë formën që kene, o pranë bënë moni edhe ma mirë për njështë që i kemi ofre, për njështë që dhe një ofre qytetarë. Të njëtë për bojnë në rasotja, sa po mundore me bojnë, me gjithë se për njërë është ma te për vizit, për ata që kujdesën për sigurinë, për shëndetë e njerëzit, se zvaqë dhe i për dhe i t'naj kërgjështë. Në zëndat përdojvesh me përqyqit mesajin e apërsis me institucionet dhe me qytetarëve. Ndërkaq doktor Resha, drejtoreshe e QMF-s në Gjilan Arbenita Ajdari falënderoi kryetarin për përkrajen që nga marrja e mandatit, gjersa njoftoi se Gjilani festoi qetë pa nevojë të intervenimeve emergjente shëndetësore. Pas kësaj vizite, Hyseni vazhdoi për në Spitalin e Përgjithshëm të Gjilanit emergjencën dhe repartin e ginekologjisë, nga ku mori konfirmimin se po vazhdohet me punë angazhim në shërbim të qytetarëve, gjersa gjilanasit po festonin pa ndonjë incident. Kryetari Alban Hyseni ndër të tjera tha se të gjithë ata që janë pjesë e këtyre institucioneve e shërbimeve e kanë të zakonshme që festat e tyre të mos jenë afër familjarëve, por të ofrojnë shërbime në përditshmëri, e sidomos në festat e datat e shënuara. Pas kësaj vizite, fishekzarët ngjyra-ngjyra mbuluan qytetin e Gjilanit, teksa krepat e orës tregonin se po shënoheshin minutat e parë të vitit 2022.